بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ولذات ندرشم ne edhe më tej vazhdojmë të lexojmë në këtë libër, me shpresë që Allahu Azza wa Jall të ringjall vullnetin në zemrat tona dhe të na nxit në vepra të mira. Sot me emrin Allahu Azza wa Jall do të flasmi mbi shpërblimin e përposhtërisë së abdesit. Do të flasmi gjithashtu për miswaku. Lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall të na ban pjesëmarrës në këto shpërblime të premtuara pas krijes së këtyre veprave madhështore. Transmeton Ebu Hurejra radiallahu an, i cili thot, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Ela edullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. A jeni të interesuar, a keni dëshirë t'ju tregoj për veprat të cilat i shlihen gabimet dhe gjunat dhe i ngrisin pozitat e besimtarit lart në xhennetet e Allahut, të pranishmit, mezi se presin që të ndëgjojnë diçka të tillë. Than po, o i dërguari i Allahut. Tha, izbagul wudu'i ala al-makarih, përposhtërisja e abdesit me ja dhon hakun abdesit në veçanti kur e ke vështirë. Në komentin e kësaj pjese të hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, komentatorët e hadithit kanë thonë apo kanë shpjeguar disa komente. Çfarë do thotë ta përsosh abdesin? Komenti i parë do thotë: gjymtyrat të cilat që janë lipë që të lagën, që të pastrohen, të i nosh kujdes, të jesh i kujdesshëm, që mos në ngele as një pjesë, as një skaj e gjymtyrave pa pastru. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i pa disa sahabi duke mor abdes dhe ishin në luft, dhe i pa që nxitonin që sa më shpejt të krin abdesin për shkak vështërsive apo për shkak ftohtit, dhe kur i lanin komt, ju ikte dhe nuk arrin të uji që t'i lanë themrat e komëve. Qëfar tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: mjeri themrat nga zjarmi i xhehenemit. Nga se nuk, nëse nuk lahen themrat, nuk pranohet abdesi. Nëse abdesi nuk është i pranuar, nuk pranohet dhe namazi. E nëse namaz nuk ke,
zjarmi gjenemit do t'i prek ato gjimtir që nuk ka rrit uji që t'i lag apo t'i pastron ato. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot vepra më madhështore që Allahu azza wa jalla don dhe me ta i shlihen gabimet, ngrit pozitat e larta në xhenet, a përsos shmëria, dhonja e haku të abdesit në veçanti kur ashtë vështirë. Qka do me thonë kur ashtë vështirë? Do të thotë kur ashtë ftoftë, apo kur je i sëmur dhe ke vështërsi në marjen e abdesit. Nëse përpiqesh që edhe në këtë gjengjë ta përsosh abdestin dhe t'i lajsh gjimtirat sa më mirë, atëherë je pjesëmarrës në këtë hadith apo në këtë mishdet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga e diti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se përsoshmëria e abdesit është nga veprat që i shlihen njerëzit mëkatet dhe ngrit lart në pozitat e larta të xhennetit. Në dersin e kaluar treguam për hadithin që u bisedonte, u diskutonte në konventin e melekëve më të lartë që i kishin pozitat më të lartë të Allahu Azza wa Jell për këtë çështje. Dhe tashmë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dinte dhe zënkat që zien apo diskutohen në qiell mes melekëve. Dhe u njohtua se një ndër veprat më madhështore dhe të dalluar që arrin që t'i shlihen gabimet a përsos shmëria vdesit. Pa abdesi është çështje madhështore. Dhe ne treguam derset e kaluar. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith tregon se nëse ja jep hakun abdesit, në veçanti preferohet që besimtari të merë abdes në shtëpi dhe pastaj të del nga shtëpia me abdes. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai cili merë abdes në shtëpi dhe del nga shtëpia e ti shkon për në xhami për të falë, aja është në namaz. Deri sa të kthehet në shtëpi apo deri sa të del prej xhamis apo deri sa të prishet abdesi. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wa kathratul khuta ila al masajid. Një ndër veprat që i shlihen gabimen dhe i ngritin pozitat është me qit hapa shumë drejt xhamis. Pra sa ma larg, ma sevap. Dhe ne treguam dersin e kaluar çfar sevap e kanë ata të cilët shkojnë në xhami në kamp. E njëni me pyet ose thot e kam ndëgju një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se nuk ndodh kiameti derisa njerëz të rënditen me mjete, me mjetet hipjes para xhamive. Pra disa shkojnë me bicikleta, disa me makina. Dhe nuk ndodh kiameti, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, derisa djerët e xhamis zien me auto mjet. A do të thotë që është haram? Jo. Për shkak se pejgamberi Allahu vetëm na ka njoftuar se do të ndodhë apo nga shenjat e kiametit është që do të ndodhe kjo. E shenjat e kiametit nuk janë të gjithë të urrier, nuk janë të gjithë të ndaluar. Nga se dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nga shenjat e kiametit është kur malësori i varfëri ngrit pallate. Ngritja e pallateve nuk është haram. Pra çdo sen që i ka para lajmëru,
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka më ndodh, nuk do të thotë që është e ndaluar. Nuk do të thotë që është e ndaluar. Po ka sende të cilët janë të preferuara, ka nga shenjët e kiametit që janë të ndaluara, dhe ka shenja të kiametit që janë të lajmëruara. Dhe lajmërimi për shenjët e kiametit nuk nënkupton urreqen e ndodhive të tillë. Nga se dhe zbiqja Isait a.s. dhe shfaqja e Mediut, një nga shenjët e kiametit. Me gjitha ta, janë shenjët e mira. Për këtë arsye, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hedhja e hapëve drejt xhamis, anë një ndër vepra që i shlijen gabimet dhe i rrit pozitat lartë në xhennet. Wa intidharu salati ba'da salat, fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Ndërsa pritja e namazit pas namazit, e prit namazin pas namazit, ka thonë kjo është fortifikat. Kjo është fortifikat. Është fortifikat sikur ai ushtari që ruan pikën e tij. Pra me prit namazin pas namazit, është sikur me qëndërun pikën e luftës në gjihad në rrugën e Allahut. Pse pejgamberi Allahut e ka qujtë ribat? Pse pejgamberi Allahut e ka konsideru si fortifikat apo si shpërblim i atyreve që qëndërojnë në pikat e tyre që ruan nga armiku? Për shkak se abdesi dhe këto vepra apo pritja e namazit pas namazit është për fortifikat për besimtarin nga sherrri i shejtanit, është fortifikat i besimtarit nga zjarmi i xhenemit. Se atë shumë lartëson njeriu në xhenet dhe shlihen nga gabimet, derisa thuaj se për afërsisht si kur ai që është në gjihad në rrugën e Allahut dhe është në pikën e ti që mbron islamin. Transmeton gjithashtu Ali ibn Ebi Talibin radiallahu an, i cili thot, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për sos shmëria e abdesit në veçanti në vështërsi, hedhja e hapave të shumta drejt xhamis dhe pritja e namazit pas namazit, yaghsilul khataya ghasla, i shlijen gabimet sikur që i shlijen detergjenta petkun kur ta lash. Pra larje tërësish. E nëse njoni pyet dhe thot, nëse mori abdesit po t'i shlika gabimet, hapat që i qetë drejt xhamit t'i shlien gabimit, atëre, qka shlien namazi? Ku ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se qfar me ndoni me qenë një lumë pran derës të njonit nga ju, dhe pes herë në dite aj pastrohet në atë lumë, a kishmet lomë trupin e ti? Dhe nësër Allah, sa s'ka mundësi si të jesë, pes herë pastrohet në këtë lumë. Si ka mundësi të jese, apo të ngele lomë në trupin e ti. Sa kështu janë pes vakte namaz që cilët e shlijen njerin nga gabimet. Pra nëse abdes nuk arrin që t'i shlijen të gjithë gabimet, atëre t'i shlijen qatë pjesën që i ka ngele hapa që i qënë gjami. Nëse dhe kjo nuk arrit që t'i shlijen namazin. Nëse arrit, nuk arrit dhe kjo që t'i shlijen qëndrimi ytë pas namazit duke e prit namazin. Apo si që thamë, komentin se pritja namazit nuk është për qëllim me prit me trup, po është për qëllim me prit me shpirt dhe me zemër. Që nuk kuptonë, se herë që e falë drekën, kur dilë shpi drekës, planifikon
që ta falsh namazin e kindis me gjimot. E fali kindin dhe del pra zemra e triu që ashtë e lidhur me gjami. Kjo nën kupton nga komentet e disa dietarve nën kupton pritja e namazit pas namazit. Vetëm se ma mirë të qëndërosh në gjami, për çkak se nëse qëndëron në gjami duke prit namaz, Allahu Azza wa Jall krenohet me ty në mesin e melekëve. Që i thot melekëve, a ishi ju ata të cilët, një ditë më pyetni dhe më thoshi, o Zot, a don me kriju një njeri që banë shregullime në tokë, ja pra kje filoni, jo që banë shregullime, mirë po ki që ndëron në vendin e dashur tim për të aprit namazë. Pra Allahu Azza wa Jall me këto njerëz, me këto burra, a që krenohet në mesin e melekëve. Pra kjo ishte ajo për poshtëmërinë e abdesit, cila është shpërblimi i përdorimit të misvakut. Dhe çka nën kupton fjala misvak? Fjala miswak do të thot sek fak. Çka do me thonë sek fak? Do të thot që pastrimi i gojës. Fjala miswak do të thot pastrimi i gojës. Apo pastrimi i dhëmbëve. Nga se mjeti i cili përdoret për pastrimin e dhëmbëve, dhe që në ti në kohën e pejgamberit Allahut, ka qenë tre lloj. Më i shumë ti cili është përdor, i ka thonë ud arak. Ud arak, do me thonë kronat apo degët e një peme të quajtur arak. Thuaj se e vetë ma peme, e cila përdoret të rësisht për dobin e njëri. Pra nuk sen, asë një sen nuk hedhë. Përdoret friti, përdoren fletët, përdoren degët, dhe përdoren rojtë. Një pejmë e cullë e cila quet arak, e cila nuk rritet më shumë se 5-6 metrë, e gjelë bërtasht në tanë vitë. Më shumë gjindet në pjesën e Afrikës dhe Azis. Dhe që në ti në Afrikë, kjo pëmë egziston me të modhe. Pëma e Araku, Arak që i kanë thonë, i ka degët thuaj se prej në tokë lartë. Dhe ai që ja përgaditë miswakun, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, prej Arakut, prej kësaj pëmë, ishte një sahabi i quajtur Abdullah Mesudi. Dhe Abdullah Mesudi ishte i dobët dhe i vogël. Dhe u përpyqte që pejgamberit Allahu që atë thjele miswakun, që dhe thot këtë kukon bashkore si kur një brush, e cila në vete përmban antibiotika, që mbit bakterjet dhe që mbit mikrobët, dhe erisa mjekësia bashkore ka thonë, se pastrimi i dhëmve dhe gungës, dhe pas, si transmiton muslimi, që e kanë pa për jamerin Allah, që e ka pastru me ta edhe gungën. Pra me ta banë pastrojnë dhe nofulla, me ta pastrojnë dhe dhëmbët. Po ashtë aqë e bereqetshme dhe dobishme ashtë, që ajë që e përdonë miswakun nga araku, nga kjo pëhem, i mbit bakterjet dhe i mbit mikrobet 5 orë që ndronë. Ndërsa kalandonat më të avansumë si përfaqen e tokës në kohën bashkohore, i mbisin arkanarit të mbis të mbisin bakterjet dhe mikrobet dhe të qëndrojnë të sterile, të qëndrojnë steril dhomët deri 20 minuta. Kja është njëni pej dalimeve
plus shumë dobi qera, derisa Imam Sanani thot, çështjen e përdorjes së miswakut kanë ardhë më shumë se 100 hadith. Thot mjerit ne, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka fol për miswakun më shumë se 100 hadithe, derisa njëherë për njerëve ka thonë pejgamberi Allahut, më duket se jam bën i tepërt duke i urnu të përdorni miswakun dhe të pastroni gojët. Dhe transmetonim një Abbas, i cili thot, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jam urnu për miswak, për përdorimin e miswakut, atë shumë, deri sa kam mendu se një dit, ka me arë Gjibrili dhe ka me më zbrit Kur'an për çështjen e miswakut. Dhe këtë transmitim e konsideron si transmitim të vërtet Ahmed Shakir. Gjithashtu, transmiton Imam Tabarani, që këtë transmitim Sheikh Albani e konsideron nga transmitimet e pranuara, anë që i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jam urnu atë shumë të përdori miswakun, deri si jam frikë se po e dëmtoj mishin e dhombë. Po i prishti dhombët duke e përdori. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përdor shpesh herë. I ka fshi, i ka pastru dhomët me këtë mjetë të quajtën erat. Abdullah Mesudi ishte ai cili u varte ndega derisa u larson të ndegën më të lartë. Dhe një ditë për ditë e pa pejgamberi Allahut Abdullah Mesudin, i cili ishte ngrit aq larg te kjo pemë dhe tentonte që pregaditë pejgamberit Allahut miswakin më të mirë. Mirë po, për shkak se ishte i dopt era e bante gjathtas dhe majtës. Era e luhatë, kurse aj, i ngjitur ndegën e Arakut. Dhe sahabët, kur e ponë këtë gjengje qesh, dhe tha pejgamberi Allah, pse po qesh, dhe e Resulullah na boni qesh, se kur peshohë mi si pe e luhat, era komt e Abdullah ibn Mesudi. Si pe e luhat, era komt e Abdullah Mesudi. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasha Allah, pasha atë që shpirti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është në dorën e tij, një kombe holl që e hedh apo e luhat era e Abdullah Mesudit, peshon kandarin peshorën e Allahut maran se sa kodra Hudit. Kodra Hudit e gjatë 7 kilometra, e gjon 3 kilometra, e lartë 1 kilometr. Një kombe Abdullah Mesudit, të cilën e luat të era, peshon kandarin Allahun ditën e kiametit, maran se sa kodra Hudit. Kushan që e bande, që të peshon kaqaran, imani dhe besimi. Ndërsa thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditën e kiametit rinjallet njëri, sillet pran peshorës njëri madhë, ish nosh, i fuqishëm, nuk peshon peshorën e Allahut azza wa jall asa krahu mushkojës. Pra në ditën e kiametit njëri u peshon sa e ka peshën e imanin zemrën e ti. Dhe si pas këti hadithit dhe hadithet të njajshme, se në ditën e gjikimit peshorja imot edhe veprat e birit ademit, edhe librën që e ka shënu ai autor që ka qenë i librës së tij, po peshohen edhe autor të cilët e kanë shkru këtë libër. Allahu azza wa jalla na bën që të peshojnë veprat e mira në peshorën e Allahut në ditën e gjikimit. Pra pema arak është një pemë që përdoret edhe degët e saj për miswak. Dhe është shumë e mirë se sa kalandonët të cilët përdoren sot në kohën bashkohor. Fletët e saj
janë shumë të dobishme nëse zihen për kolliqe, për bronhit dhe të gjashme me ta. Fritet e saj janë shumë shëruese për shumë smundje. Rënjët e saj janë shumë të dobishme për kundra rheumatizmi. Pra nuk ka pjesë e kësaj peme që nuk kash e dobishme. E misvaku është i mbështjellë me likur, me një livore. Dhe që kjo livore është e dobishme, nëse zihet dhe pijet. Që e ka vërtetu shkenca për këtë pemë të veçantë. Mirë më nuk do të thotë, se pejgamberi sallallahu alejhi sellem, këtë lloj të misvaki dhe vetëm prej kësaj pemë e ka përdorë. Po e ka përdorë gjithashtu prej degave të hurmëve. Dhe transmetohet nga Aisha radiallahu anha, e cila thot se ishte pejgamberi sallallahu alejhi sellem prenin tim në çastet e fundit të jetës së tij. Hira që pejgamberi sallallahu alejhi sellem t'i fri, të kërkoj pe Allahut azza wa jall shërim për pejgamberin Allahut, siç ta mëson te pejgamberi sallallahu alejhi sellem, ne të kërkojmë shërim për të sëmurit tan kur ishmi të sëmurë. Shkova dhe e mora në prejnë për nga merin sallallahu alaihi sallam. Ndërsa për nga merin sallallahu alaihi sallam, me i trasmetin, thoi ke ber rafikul ala, kam dëshirë të ngjitem te miku i im i lartë. Ta në qëto momente, ka hi Abdurrahman ibn Ebi Bekr, Wallahu i Aishës radiallahu anha, i cili në dorën e tij e kishte një degë të hurmës. Në degë e hurmës e njohë. Dhe këtë e përdoshin edhe këtë si misvak. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e shiqonte Abdurrahman ibn Ebi Bekr. Tash ja Rasulullah, a don misvak? Ja boni me kokë po. Dhe e mora Abdurrahman ibn Ebi Bekr. Tha edhe qerova atë pjesën e lëkurës, pastaj tha e zbuta, pra e kaqa me dhëmbollë të mi, ja pregatit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ja dhash. Te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke përdor biswakun, pastron gjuhën e tij, pastron dhëmbët e tij, tha dhe duke parë miswakun dorë i bjen pi dorë. Dhe thot pejgamberi Allahut ber rafikul a'la, ber rafikul a'la, edhe vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot alhamdulillah që pështime ime është taku me pështimin e pejgamberit Allahut në çastet e fundit të dunjos dhe në çastet e para të ahiretit. Si u taku pështime Aishës me pështimin e pejgamberit Allahut? Si u taku? Aisha radiallahu anha e zbuti misvakun me dhëmë të saj, e lagu misvakun me dhëmë të saj dhe pështimën e saj. Pështime Aishës dhe përton në gjuhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe dhëtë falemdoj Allahun azza wa jall që pejgamberi Allahu dhe vdiq në prenin tim. Dhe falemdoj Allahun azza wa jall që Allahu më boni privilegj që të vdes edhe në dhomën timin. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë shumë e ka dash misvakun që nuk ka hi në shtëpi vetëm se e ka përdor punën e parë që e ka fillu hirje në shtëpi përdorimin e misvakut. Pra atë kër e pytën Aishën radiallahu anha dhe i thanë, ja Aishë, si e fillon të hirjen për nga meri Allahut në shtëpi? Pra kër hike në shtëpi për nga meri Allahut, që ka bante? Ta të parën qështje tha i pastron të dhomët. Ka thonë pse i ka prasu dhëmt, ka thonë për çka këse të largon erën jo të këndshme të gojës. Në që ati i ven familje ku do të ketë kontakt me gratë e ti. Pra pejgamberi Allahut është pregadit dhe është zbukuru për gratë e ti, si kur që duen të zbukurohen gratë për burat e tyre. Dhe Hasan al-Basri ju thonte, i zbukurohem unë gruës time, si kur ajo që më zbukurohet mua. Pra vlerë të ndërsh, përdorimi misvakit
asunet i fort. Dhe këtë e transmiton Imam Nevevi dhe thot kanë rënë ixhma në ujdi të gjithë dietarët se përdorimi i miswakit asunet i fort. Në përjashtim të Dauda Dhahiriut i cili thot ash vajib. Dhe minin transmitim që transmitohet nga Ishaq ibn Rahawaj apo Rahoja që ka thonë përdorimi miswakit ash kusht për pranimin e namazit. Edhe pse ki transmitim ash i dopt. Që transmitohet nga Ishaq ibn Rahawaj. Pra e vërteta ash se përdorimi miswakit ash sunet i fort. Dhe mund të përdoret miswaku në çdo kohë. E hadithi që flet se nëse njeriu ash agjerush le ta përdor miswakun para dreke dhe mos ta përdor miswakun pas dreke, sikur që kena mësuar na apo kena ndëgjuar se në kohën e Ramazanit të agjerimit kur agjerojmë ash mirë mi la dhomë para ditë apo mas ditë shka mos mi la dhomët, kur janë bazuar këtë hadith. Kja hadith është i dopt. Kja hadith nuk është i vërtet. Nuk transmitohet me transmitim të vërtet. As nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që i thojnë merfu, e as nga sahabët shokët e pejgamberit Allahu që i thojnë me ukuf. Pra nuk ka transmitim të vërtet që kanë ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur njeri është agjerushëm mos t'i pastron dhomët e tij. Para dreke e as mas drejkë. Pra preferohet që edhe kur je agjerushëm, që t'i pastrosh dhomët dhe t'a pastrosh gojën. Ndërsa hadithi për nga merit Allahut, se era e agjerushit, pra era jo e këndshme e agjerushit, është më e dashur të kallahu azze o gjellë, nuk është për qëllim era e gojës, po era e agjerimit. Që këtë erë, ne nuk e nuhatmi, mirë po këtë erë do të nuhatmi në ditën e kiametit. Që transmitohet se gjenetli duke qenë në gjenet, nga njëri nga selefët i cili thot, më duke se Ibrahim në Khaiu që transmiton, që thot, banorët e gjennetit për deri sa janë në gjennet e nuhatin një erë të këndshme. Dhe pyesin nga erë kjo erë ka që këndshme. Thët kjo është era e gojës e agjeruesve që kanë agjeru në dunjo. Pra agjerimi ka erë. E nuk është endaluar që njëriu të parfimosët apo të pastron gojën e ti qoft edhe nëse është me agjerim. Pra, përdorimi miswakut, asunet të përdoret në çdo kohë. Asunet të përdoret në çdo kohë. E në veçanti kur kanë ardhë hadithet pejgamberit Allahut, që është më preferuar të përdoret në këtë kohë. E para nga jo, të përdoret para çdo namazi. Nga se transmeton Ebu Hurejra, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili ka thonë sikur që mos të kishte qenë vështirë apo sikur mos t'ja vështirësosha umetit tim do t'ja kisha obligu për dorjen e miswakut para çdo namazi. Para çdo namazi do të kishte bën farz pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë, pse s'ndaj ka bën? E ka preferu mi pa nuk e ka obligu për çka këse njerëzin hasin vështërsi. E dyta, që preferohet miswaku apo pastrimi dhomëve të përdoret në marrjen e çdo abdesi, para apo gjatë marrjes së abdesit. Nga se kanë ardhur transmetime nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë sikur që mos të vështërsohet umetit tim për dorje e miswakut, do t'i kisha urdhnu që të përdorin atë gjatë çdo namaz, gjatë çdo abdes. Ka thonë gjatë çdo abdes i kur? Kur të lajsh gojë. Ka thonë kur të mish abdes të lajsh gojën, që atëre të përdorsh. Apo, para se të fillojsh të merë abdes që të përdorsh
misvaku. Gjithashtu preferohet që të përdoret misvaku sa herë që nuhat erë jo të këndshme të gojës. Nga se transmeton Ebu Hurejra, transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu, transmeton Aisha radiallahu anha, e cila thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, misvaku a pastrim i gojës, pëlqim i Zotit. Do thot që Allahu azza wa jall përdorimin e misvakit e don, sa e don, derisa Allahu azza wa jall të jetë i kënaqur me atë njeri që e vepron këtë sunet. Po është dhe pastrim i gojës, të nën kupton, se sa herë që nuhat erë jo të këndshme të gojës, a sunet të përdoret misvaku, apo të pastrohen dhomë që do të vijoje, do të regojnë, se pastrimi i dhomëve me kalandon, a e merë sevapin e përdorimit të misvaku. Preferohet gjithashtu misvakit të përdoret edhe para leximit të Kur'ani Kerimit. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, njeriu i cili lexon Kur'an, melekun që e ka prapa ti afrohet aq afër ti derisa buza e ti të prek në buzën e lexuesit. Buza e ti të prek në buzën e leximit. Dhe thot, nëse vazhdon leximin e Kur'anit Kerimit, vazhdon të lexon drejt në gojen e melekut, në transmetim mbrendsinë e melekut. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se melekut shqetësohen nga era e jo e këndshme, sikur që shqetësohen bijtë e Ademit. Për atë një njeri kur erdh në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kish hunger ushqim apo kish hunger çep apo hutër, çka boni pejgamberi Allahut? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha sahabëve, merre këtë njeri dhe çonë te varrezat e Bekis. Pra e konsideroi këtë njeri si të dvekur. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se melekët shqetësohen nga era jo e këndshme, sikur që shqetësohen bijtë e Ademit. Për atë përdorimin i parfumut, pastrimi i dhëmbë, pastrimi i gojës, kanë ardhë hadithet të shumëta që japin në rëndësi, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë rëndësi të madhe. Për atë thot pejgamberi Allahu, tre gjona mu kanë dashuru nga dunjoja juaj. Mu kanë dashuru gratë, mu kanë dashuru misvaku, mu kanë dashuru parfimi, edhe kënaqësinë më të madhe e kam në namaz. Këto janë pjesë të dunjës që ju kanë dashuru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për atë disa dietarë thonë, shpenzim në parfim nuk ka. Qoftë edhe nëse e blen 10.000 euro. Nuk konsiderohet shpenzim. Për çka? Për shkak se kjo është erë e këndshme që melekët e dëshirojnë këtë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur zripin Medinë, ishte misafir i Ebu Ejub el Ensariut. Dhe Ebu Ejub el Ensariut pregatit të ushqim, dhe spari ja dërgon të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi u vendos në katin e dytë. Dhe ajo që ngelt ke pej ushqimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Ebu Ejub el Ensariu u përpiqte që të ngjin aty ku ka ngron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe një ditë prej ditëve përgatitin një ushqim me udra. Dhe ja dërgojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e prek. Dhe kur kthehet ushqimi, brengoset Ebu Ejub el Ensariu pse sa ngron asgjë prej ushqimit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha për çka kse kishte në tan hudrë. Tha Rasulullah, a është haram? Tha jo.
Mirë po tha, unë nuk e ha, për çkak se unë komunikoj me ato që ju nuk komunikoni. Me kanë komunikon të? Me Gjibril në Lëritënam. E bëju Belansari u preja sa i dite më kepën edhe hudrën se ka ngronë. Të duke e ha atë që nuk e hanë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Edhepse, kjo nuk është haram, nuk është ndaluar. Nga se për nga meri sallallahu alaihi wasallam, na ka treguar si në ti, ndërsa ne nuk e kemi të ndaluar, apo nuk e kemi haram. Pra, para që të lexojmë Kur'anin e Kerim, preferohet që të pastrohen dhomt, të lahen dhomt, apo të përdoret misvaku. Gjithashtu preferohet që të përdoret misvaku ku ngrit më prej gjumi. Nga se transmeton Hudhejfe i cili thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u ngrit te prej gjumit spari i pastron të dhomt, e pastron të gojën. Me transmetim thuhet, nëse ngritet natës për të bërë namaz, preferohet që të pastrohen dhomt, që të pastrohet gojë, të përdoret misvaku. Preferohet gjithashtu njëri kur t'hin në shtëpi të fillon me pastrimin e gojës së tij. Preferohet në pastrimin e dhomve apo gojës së tij të fillohet nga ana e gjatë. Dhe preferohet që të bëhet pastrimi me dorën e majtë. Gazetësi zakonisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka hek pa pastërtia pe diçkajt, e ka bo me dorën e majt. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me dorën e majt, e ka përdor misvakun, duke ja fillu nga ona e gjatë. Ashtu si që ka vepru pejgamberi Allahut, është e preferuar. Mi po banë dhe me dorën e gjatë, që të pastrohen, apo të përdorët misvaku. A mund që pastrimi dhomve me brusha të ndryshme, apo me kalandone të ndryshme, a mund që të zavendësojnë misvakun, kanë bo khilaf dietarët. Shekh Ibn Uthejmini është pyet dhe i kanë thonë, pastrimi dhomve në kohën bashkore, me brusha të ndryshme, me past, a e zavendësojnë misvaku? Ka thonë e zavendësojnë misvaku. Mund të zavendësojnë misvaku. Përse? Për çkak se qëllimi ka qenë heqja e eromës e keqe që nuhatet nga gjua dhe nuk është një sunet i cili nuk ka për qëllim heqjen e erëve apo pastrimin e dhomëve. Pra nuk është ibadet pa sebep, por është ibadet me sebep. Me çfarë do kovë të cilën i pastron dhomët dhe pastron gojën, dhe ke për qëllim që të praktikoj sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne shpresojmë që do të arrish sevapin e përdorimit të misvakut. Cilin janë sevapi? Sevapi është vepër e dashur të Allahu dhe është pastërti e gojës. Ndërsa me një transmitim që transmiton Imam Ahmedi, që e kanë zirë Imam Ahmedi, se është përdorimi misvaku, përforcon dhe shqiqimin, apo shëron shqiqimin e dobet, a transmitim i dobet si pas dietarë. Transmiton Ali ibn Abi Talib radiallahu anu i cili thot, se është urnu që të përdor misvaku, e pastaj ka urnu që të përdorët misvaku. E ka pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se robi nëse merr misvak, e pastaj ngritet të banë namaz, meleku i afrohet pas ti, dhe afrohet afër ti, derisa buzët e melekut të përputhen me buzët e njeriu që bën namaz dhe lexon Kur'an. Dhe çdo sen që lexon nga Kur'ani i Kerimi, spari deporton mbrendsinë e melekut. Për këtë arsye, kjo nuk ndodh me ata të cilët nuk i pastrojnë dhëmbët apo nuk kujdesen për gojët e tyre.
Transmeton gjithashtu Xhabiri, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë, dire qatë nëse i falë duke përdor miswakun, është më e vlerëshme se 70 reqatë pa përdorje në miswakut. Epse kanë bon khilaf në këtë qështjen e këti hadithit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shumica e dietarve, këto hadithe të cilët flasin, se namazi me përdorimin e miswakut vlerësohet më tepër se 70 reqate pa miswak, shumica e dietarve kanë konsideruar hadithe të dobët. Dhe unë anoj nga ki mendim. Epse disa dietar i kanë konsideru sikur transmitime të mira, që nëse përdorët miswaku, edhe shumë fishohet shpërblimi. Shpërblimi për ata të cilët e mbajnë abdesi. Transmeton Theubani, i cili thot, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, istaqimu wa lan tuhsu, përqëndroni në fen Allahut dhe s'keni për që arrit. Çka do me thonë, përqëndroni në fen Allahut edhe pse s'keni mundësi me ja arrit. Komentin e fjalës Allahut, fjalët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe s'keni për që arrit, kanë ardhë disa komente. Komenti i parë thot, përqëndrohu në fenë Allahut. Pra përqëndrimi në fenë Allahut, ka thonë Ebu Bekri istikame, do me thonë, runu prej shirkut. Ndërsa Omer ibn Khattabi ka thonë, që do me thonë të përqëndrohu në fenë Allahut, ka thonë, që t'i zbatojsh urdhat e Allahut dhe t'largohesh nga ndalesët e Allahut e mos bajsh dallaverdha dhe dredhia si kur që zban dredhia dhe elpra. Kjo do me thonë drejt në fejnë Allahut. Për atë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se didu wa karibu, për që ndëronu në fe, drejtonu në fe, banu të përpik në fe, e nëse s'mundi afëronu. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe dinë se ju me veprat e juve s'keni mundësi me hyrë në xhennet. Të pranishmit të paranërpen dëgjojnë për pejgamberit Allahut dhe po thot se ju me vepra s'keni mundësi me hyrë në xhennet. Than ja Rasulullah, as ti s'mund me hyrë në xhennet me veprat e tua, ndoshta veprat tona të mangëta. Po ti që ke vepra madhështore, as ti s'ke mundësi me hyrë në xhennet me vepra tua, tha asun. Vetëm nëse Allahu Azza wa Jall më përfshin me rahmetin e ti. Pa fjala istaqimu wa lan tuhsu, përqëndroni në fen Allahu, kapuni, të jeni të përpik në fen Allahu, dhe nuk i keni për të arrit, në fjala nuk keni për të arrit, ka disa komente. E para, ka thonë nuk keni për të arrit, me ditë sa se vape Allahu Azza wa Jall ka pregadit për përqëndrimin tuaj. Walen të ashtu që dhe me thonë, do thonë të të nësi në i e i përpik në fe, nëse i e i kapër i palu haqë në fe, i e stabil në fe, sa ki është problime? Ka thonë nuk ke për që arrit me ditë se sa është problime Allahu Azza wa Jall ka pregadit për ty. Kja është komenti po. Komenti dytë, përqëndronu në fe dhe s'muni mu përqëndru pa ndimën Allahut. Pra ta në shka thoi, la haula wa la kuvete illa billa. Ska fuqi dhe ska kuvet, ska dëshir, pa fuqin dhe dëshirën Allahut. Ne kur të ndëgjojmë ezonin dhe thëret më ezinit, thët, haja ala sala, haja lel felah, haja lel felah, sunet në shma me thonë, la haule o la kuvete illa billa. Pse? Ua që i kimet? Se fjale la haule o la kuvete illa billa, s'ka dëshir e as fuqi pa dëshiren dhe fuqin Allah. A mund mu ju përgjigjë ti muezinit, nëse Allahu nuk qep vullnet? Njoni, mashallah, fitness 5 sahat ushtron. Amo, ku të venin sabah, haja ala sala, e salatu khajru në nëmë, se në ngrenë batanije. Am fitness i ngrenë 250 kg. Pa problem. Batanije në më në ngrenë, se në ngrenë. Pse?
Çka i mungon ati? Ati i mungon fullneti, jo fuqia. Sa i fuqishëm, sa të dush. Pilivan para në rrunë, qetë kokër shpinës. Amo ajnë nuk përmundet me ju përgjigjë muezinit, se s'ka vullnet. Për ata në thojnë la haul. S'ka vullnet nëse Allah së t'kep vullnet. Allah më s'pes pasbon t'i vullnet, a më që sot me prezentu në dërës? Po, dikush ka vullnet madh, a më s'ka fuqi me orë, se në sakat. E ki arsjetot, e që s'ka kuvet. Për këtë arsije, ne, kur në there muezini, ne i thëmi arab, të përgjigje me ti, nëse ti në jep vullnet dhe fuqi. Se njona prej këtirve, nëse mungon, s'ke mundësi ti përgjigjesh. Pra atë për nga meri së Allah, lisëm shka thorë, istekimu lën të hësu. Ju përqendronë në fejnë Allah, në monët fort, kapunin ta, mos toleroni, kapunin sunetin e për nga meri të Allah, të malë me dhëmba all, ama ju hik. A di pse ju hik? Për çka këse ti e mbështet në takatin tanë, a mos ke lipë në fuqi, këse lipë në dimpi Allah. Dhe thot njoni mu e kime më po. Vistë kallë, të shifnin, sa fin e parë. Kur ta shifsh, refugjat. Ku amara filoni? Ska takat i dridhën komët. Për këtë arsije, Allah azze o gjerë në ka të treguse, edhe burat më të mëdhej, ju kanë dridhë komët në kur, kur je kanë bështet fuqin e tërë, në luftën në Hunejnit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabët, ka thonë, idh e ajebetëkum, ke tharatukum. Ju kur thatë, na me mushrikët kena fulluftu, kur janë konë 300, tash jemi me mija, atër i hinë tuta. Për ta Hudhejfi ibn Jemani i thotë, pejgamberi Allahut, kur pa thonë me bo evident, sa musliman janë Medine, dhe na i numrun, dhe dulem 1000 apo 2000, neve na urrit me e një pak, dhe thamë, elhamdulillah, dhe kur ishmi në Mekë, ishmi 15, amo zibanshmi e sapë kejtë mushrikët, që i kishmi për para. Pra hitë s'kishmi të dëro dhe tutë për atin vejeq, amo 15 ishmi. Ta është dimia, ta është si vetëmi. Tha Allahu azze o gjel në jedhin i frik në zemër, tha pasha Allahu në shpite tona u drillshmi për tutës. Tutës nëse Allahu azze o gjel nuk tjep të rimni dhe guzim. Për këtë arsije, komenti ditë, për që ndronë në fejnë Allahut, a më mosë më bështet në takatin tanë. Për ata njënë thëtë, le donin së mujë. Kur së mundë di me lonë? Nëse nuk lip në dimpi Allahut. E ja namaz, 5 vakë namaz, së mujë. Kur së mundë, nëse së lip në dimpi Allahut. Në embulesën, mos u banë banore zjarit. Për shka këse lakuritësia të banë 42 vetë, largë erës gjennetit largot. Gjdo sekund, gjdo minut, 24 orë në gjuna edhe kur je duke flet. Për shkak se je lakuriç nëse të therin jashtë me dorë. A nëse je mbuluar edhe me nejt, e zbuluar në shpijën tonë që e ke halal, je një badet, se me therë dikush me dorë jashtë më lëvush. Kja është begatia që Allah i kanë dëru gratë të cilët ju kanë përgjigjë thirës Allah të azogjel. E nëse vjen vdekja kanë qëfar do gjengja të rëse kje problem. Për çka këse, ju ki përgjigj kujt, kryuësit tanë. Amo qësht ke arrit këta, me bo? Qësht ke arrit, e ke arrit këta, për çka këse ju ki mbështet kujt në dimës Allah. Për atë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot drejtono, amo s'keni mundësi, që nën kupton, s'keni mundësi ju më drejtu me takatin tuaj, po ju duni me lip në dim për Allahut, Allah ju mundëson juve mu përqëndru, qoftë edhe nëse jeton në mesin e mushrikve qafirave, të cilët janë kulminacionin e armicis, e gjenë atë burë në mesin e fitneve, që ndronë si kur molet të cilët të palëvishme. Kushan që ja dha ati këtë forës dhe kuvet? A ju kujtohet kër ishmi në përpodrumë me në fillim? Më jem kujtohet 5 vetë kër e në konë të zumë ku manohë. 5 vetë jo vinë qitet, be këtë o kolinën. 5 vetë apo 7 vetë, duke ditash, të nëndë, ka mundësi, a më dhejtën se këna më rinë kur. Edhe pse na kritikojshin dhe na armiqsojshin dhe na luftojshin, bile nuk nishmi për to. Kur u banëm shumë, fillum me jabon qefin filoni, qefin alonit, edhe na ini një lejtute që tut po tut më dhe pijes të orë.
Për shkak se ato ditë ju patë mbështet krejtësisht kujt? Mbështet kuvetit Allahut. Allahu Azza wa Jall qipt ke kuvet. Te sa më kujtohet në Shkup njerë kur ishmi, e njëri thëjke, shalla mas 3-4 vetëve ka pe bojnë shëriaut. Shme banë shëriaut, apo kejtë shtetin e tutën neve. A na ato ditë s'kena pas as ka rika, as ka uqa mullënda, në shilte. Normal që analize ka buar, amo vullneti do me thonë që ka do me thonë, trimnia. E pas taj ndodhen baticat dhe zbaticat, të cilën erën që atë gjengje për të qaj gjak para të se bërdhir lot. U frigëm atinve që janë, nuk kanë vlerë, apo janë në sinin Allahut Azza wa Jall të dështuar. Allahu në rujtë. Allahu në krenoft me islam. Dhe thotë Allahu në Koran i Kerim, men kene juridu l'izze, ku shka don krenari, e ka vish një adres, ka ditë në adres. Heci ketë partit, ketë qeverit, heci ketë shërbimet, banë qka dush, së në gjenë krenari, vish një adres. Men kene juridu l'izze, felillahi l'izzetu, gjemija. Që ketë gjemija, mu i kjedhe Allahu mus me thonë. Kush don krenari, krenari janë të Allahu, që ka që përfundon. Ama Allahu ka thonë, s'ka thonë kështu, ka thonë kush don krenari, ta dini se e gjithë krenaria i takon vetëm Allahu. Do thonë, s'keni që tërkun, kotë, veç në përbuz në dhe në nëshmur. Shkurton e rrugën e gjernetit, shkurton e rrugën e guzim shmëris, shkurton e rrugën e trimëris, shkurton e rrugën e mbështetjes në Allahun Azze o Gjellë që të arrit një këto merita. Istëkimu walen të hësu. Përpish në ju që të përqëndronë amo zorë e keni me arrit të kanë. Këtë që ja ka lipë Allahu Azze o Gjellë. Këtë që ja ka kërku Allahu Azze o Gjellë. Pra që ka thënë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më thini kaptina Hud dhe motrat e saja. Tha një Resulullah, qka të dhini në Hud? Pse në Hudi? Tha një ajet në ta. Cëllë ajet? Tha Allahu Azza wa Jall, tha istëkim kema umirt. Drejtou kapun fe që shi urnu, jo që shki e qef. Banu musliman që shdon Allahu Azza wa Jall, jo ti që shdon. Në shqiptarët e këna qef mungon musliman, edhe me i në gjennet, edhe shahida bile me shkua gje, amo jo që shdojnë Allah, na që shkena qef. Për atë njën i ban ki dohë, thëki, ja rab, inshallah, 175 vetë bi shahit. Ku ti bajnë 175 vetë. Të thonë që na dojmë me shku shahit të Allah, amo neve kujtë na kujtohët. Na kena qef me pas një shëriat, na që shedojmë, jo që shedojnë Allah. Kurse pejgamberi Allah u patë thini, u patë plak, thamë thini që kja jetë. Që kja jetë, cëli a jetë? Tha istekim kema umir, drejtou për që ndërou në fejën Allahut, kapu në fejën Allahut, që shë i urnu, jo ti që shki e qef. Pasaj të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa alemu enne khajra amaliku më salat, dine se vepra mama dhështore të Allahut është namazi. Sigur ju ka përgjith pejgamberi Allahut, atyri me thojnë, mashallah filoni, kejtë të mirë ati ko. Veç namazin se ko. Asni të mirë se ko. Dine se vepra me e mirë të Allah e namaz. Ska namaz, ska vepër të mirë. As paguët të Allah u fare. Që i mërë thot? As Ramazanis paguët, as agjerimis pranot, as haqi, as zhjo, për deri sa nuk ba namaz. Apo për deri sa nuk vdes me namaz, që jemë ma i përpik. A bashkë e shtua, pse? Po sa registru hiqë në të firë. Kjo i vjenë sukur të njoni me shku, me jam maru murin, as pa u registru, kërkos se ka qu, edhe thot, pagum të isha ta marova. Kërsh thati? Po të njerë duesh mu registru, duesh me rot dakord, duesh me bot dogovor me ta, apo, tamam? Atere ti me shpërble. Këtë dënjo, duesh me bot kontrat, për shpërble. A për akiret, pa kontrat, shkojmë në gjennet. Khajru amali ku masala. Dhe e pra mama dhështore të Allah në mozë. Pastaj ka thobë e walen ju hafi dhe alel vudu illa mu'min. Nuk kujdeset në mbaqen e, për mbaqen e abdesit vetëm kush besimtari. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë zgjohet mëngjes dhe efton Bilalin. Dhe e pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot ja Bilal,
ja Bilal, çka të boni ti që të më para prish në gjennet? Me çka ja Bilal? Nisë rësbetim, thot, cila vepra, ma shumë që shpreson ti ja Bilal në ta. Tha ja Bilal, tha të kam po ti që më para prish e muje në gjennet, para pejgamberit. A do me thonë hinë gjennet Bilali, para pejgamberit? Jo. Komenti këti hadithit është ki, për çka këse kjo është ondër. Shpirti pse hec para pejgamberit Allahu në xhenet, nuk do me thonë që hec edhe trupi. I pari që trokit nder, i pari që i në xhenet kusha? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po pse Bilalit i tha për ma motivu me i tregu se e ki bo një vej për aq madhështore, aq Allahu azze o gjell e ka dasht, që mu paskon dikur që hinë xhenet para me, ti kishe hinë ja Bilal. Apo Bilali ka hec gjithë një pejgamberit Allahut për para. Bile, bile, Bilali janë që e ka therë e zonin para se dale për nga meri Allahut namaz. I ka parapri i badetit para për nga meri Allahut. Për këtë arsie, edhe i paraprin për nga meri Allahut, mas i din gjennet, hec para për nga meri Allahut, si kur shërptorit që ishë hec para mbretit. Para për nga meri Allahut. A më ja Bilal tha, qëfar dhe pre t'i bone që t'i nita fërkemat e kom vetua që hec se para me e në gjennet. Disa ka thonë në ndër, disa ka thonë miraj. Nuk nga premton koha, se këto më sinjalizojnë, më shkrujnë ka dhe u kri koha, u mbaroj. Për këtë arsye, me spjegu se pse dhe qish dhe tek, po si do qofë, shkurtimisht në tem, ka thonë, ja Rasulallah, nuk ka mora vdes pa i falë dire qatë. Me një transmitim, thotë për jamere Allahut, nuk e kam prish abdesin, vetëm e kam ri për të sërit. Pra pa abdes kam morë. Dhe mu e më kalonin për shtipje një hoxha im, Allah e më shiroft, dhe Ebet Zuhejli, cili, ku në ligjeron të një dit në tha, që 45 vetë nuk e di që dhe njëherë kam ngell pa abdes. Që 45 vetë nuk e di që kam ngell dhe njëherë pa abdes. Dhe kjo fjale ati neve në motivoj, pia sa i ditë edhe unë nuk e di që kam ngell pa abdes dhe njëherë një të ndim. Për çka këse sëherë që prishë abdesi a i në reqët. Merë abdes për namaz dhe jo, për, jo namaz. E kjo është mishdja për nga merit Allahu që i thotë, kush kujdeset në mbaqën e abdesit të ti, apo nuk kujdeset për ripërtrimjen e abdesit ti, sëherë që prishë abdesi në reqët, vetëm besimtari, dhe hadithi që e thotë për nga merit sallallahu alaihi wasallam, pra e përgëzon Bilalin që është do t'i para prinje për nga merit sallallahu alaihi wasallam edhe në gjennet për shkak se Bilali sëherë që ju ka prish abdesi e ka ri për tri abdesin apo një transmitim thot sëherë që e kam thejë rezonin i kam falë dire qatë një transmitim thot sëherë që kam mora abdes i kam falë dire qatë thot për nga merit sallallahu alaihi wasallam a i cili mer abdes dhe i falë dire qatë dhe koncentrohet në ta. Pra kur ti falë direqat, përpishu që qesh ma i koncentruar, do të falen të gjithë gabimit. Lusim Allahu në Azogjel që Allahu të naban nga namazlit, të naban nga ata të cilet e përsoshmi abdesin, të naban nga ata të cilet kujdesmu për miswakun, dhe të naban nga ata të cilet e ruajm abdesin, sajrë që prishet e ripërtrim atë, dhe e risa të takomi me Allahu në Azogjel me abdes, Allahu Azogjel ju shpërbleft, وأقول قبل هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك